Mi brama, po ndisht një lajmet orës 20, na fitëm për njëmi kryetitujt. Për ligji për ndryshimet e plotësimit për buxhetin e vendit për vitin 2017 do diskutohet për herë të parë në kuvend, të mërkurën vendime u marë sot në mbledhjen e rregullt të kryesisë. Ministra e Integrimeve Europiane Dhurata Hoxha u prit sot në Bruksel nga komisioneri për zhvillim Johannes Hahn, aty u diskutua agjenda integruese e Kosovës, si dhe përmbyllja e procesit liberalizimit vizave. Aleatët ndërkombëtar të Kosovës dan sot vlerësimet e larta për forcën e sigurisë të vendit tonë. Në konferencën e 7 FSK dhe partnerët u thanë se kjo forcë është ndër institucionet më të besueshme të viteve të fundit. Në listën e kandidatëve të AK-s në Skënderaj, 21 prej tyre në ditën e votimit patën numra të tjerë nga ata që kishin në fushat, e kërkuan të gjitha asambleset arsyetim në KQZ. Dita e zgjedhjeve të 22 tetorit pati mbulim të veçantë nga stafi i KQZ Kosovës, gazetarë, kameraman raportuan pothuajse nga çdo cep i vendit duke sjellë momente më interesante të ditës. Super ofertë në Komodita Home, peshqir 100% pambuk në 3 dimensionet të ndryshme, 3 euro, 6 euro dhe 9 euro. Komodita Home, djeho, komod. Në vizitën e parë në Bruksel, si Ministre e Integrimi, u prit nga një zyrtar i nivelit të lartë, por Dhurata Hoxha mori porosi të qarta nga një koqiri Johannes Hahn. Komisionari për zgjerimi a rikujtoj asaj kushtet për liberalizimin e vizave. Për punë integrimit të vendit, një rrugë të gjatë mori Dhurata Hoxha. Por Ministrës e Integrimit ju bë me dije në Kryeqendrën Evropiane se shteti i Kosovës duhet të lëviz tutje me përmbushin e kriterjeve të përcaktuara që Kosovarve t'ju mundësohet lëvizja pa viza. Gjatë takimit që kjo pati me Komisionarin për Politika të Fshinësis dhe Zgjërimit të Bashkimit Evropian, Johannes Hahn, ju bë me dije se demarkacioni me Malin e Zi dhe luftimi i korupcionit mbetet penges për liberalizimin e vizave. Kemi diskutuar për se a ekziston ndonjë mundësi që me të vërtetë të hecet përpara në këtë çështje, sepse qytetarët e Republikës së Kosovës e meritojnë lëvizjen e lirë. Kuptohet që është përsëritur që Kosova, më thon, i ka këto kushte, të cilat duhet të gjejmë një mënyrë që të lëvizim përpara. Në Bruksel, Ministria Kosovare ka kërkuar përkraje edhe për zhvillim ekonomik me theks të veçantë ndim për ndërmarrësit e rinj që do të ndikonte në shtimin e vendeve të punës. Por nuk u la pa u përmendur edhe sundimi i rendit e ligjit. Me të vërtetë të punojmë sipas parimit që askush nuk duhet të jetë mbi ligjin. Edhe pa marrë parasysh çfarë do niveli që është, nëse dikush gjyqësori dhe prokuroria duhet të punojnë sipas këtij parimi. Pra nëse dikush ka shkelur ligjin, atëherë ai dikush apo ai ajo duhet me të vërtetë të proceduohet dhe të trajtohet sipas ligjeve në fuqi. Se rruga vetme e Kosovës mbetet perspektiva evropiane, zyrtarës së lartë të shtetit të Kosovës ja tha edhe komisionari për zgjerim Johannes Hahn. Për të e rëndësishme mbetet implementimi i agjendës evropiane të reformave dhe zbatimi i MSA-s. Ndërkohë, aleatët ndërkombëtar të Kosovës e dhanë sot vlerësime të larta për forcën e sigurisë së Kosovës në konferencën e 7 FSK dhe partnerët u tha se kjo forcë është ndër institucionet më të besueshme viteve të fundit. Ministri i FSK-s Rustem Berisha tha se qëllimi i kësaj konference është intensifikimi i bashkëpunimit me shtetet partnere. Se përket çështjes së transformimit të FSK-s në forcat armatosura, Berisha tha se FSK ka kryer punën e vetë se kjo tashmë është më tepër çështje politike. Sa komandanti i FSK-s Rahman Rama tha se roli i partnerëve ka ndikim të madh në avancimin e kapaciteteve të FSK-s. Komandanti Kfori Giovanni Fungo tha se paqiruesit e NATO-s janë të befasuar me profesionalizmin e FSK-s. Presidenti i Kosovës Hashim Tha që pritin në takim për shkopin Efraim M. Tendero, sekretari përgjithshme Aleancës Ungjillore Botërore, pastor Driton Krasniqin, kryetari kishës protestante Ungjillore të Kosovës dhe pastorin Fehmit Cakolli, drejtori shënimit të 500 vjetor të reformacionit protestant në Kosovë. Duke folë për zhvillimin e dialogut ndërmjet feve, tha që kujtoi se çdo vit organizohet konferenca interfaith që bën bashk lider fetar, politikan, akademik nga tërbota. I pari vendit foli edhe për promovimin e dialogut në mes të komuniteteve etnike, duke përmendur themelimin e komisionit për të vërtetën e pajtimit. Peshkopi
tenderoi, dërzoi presidenti Thaçi një plakat mirënjohje në emër të Aleancës Ungjillore Botërore, si dhe librat e botuar nga Kisha Protestante Ungjillore e Kosovës. Projekt ligji për ndryshime dhe plotësime për buxhetin e vendit për vitin 2017 do diskutohet për herë të parë në kuvend të mërkurën. Vendimi u morë sot në mbledhjen e rregull të kryesisë. Për më shumë se dy javë nuk u pan me njëri tjetrin në kuvend. Kjo për shkak të angazhimit në fushatën elektorale. Por pas kaq kohësh, deputetët e kuvendit të Kosovës do të mblidhen në një seancë plenare. Ajo do të mbahet të mërkurën për të cilën vendosi të hënën kryesia e kuvendit. Aty për herë të parë do të shqyrtohet projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për buxhetin e Kosovës për vitin 2017. E ko kaq të gjatë pas seancë, kreu i kuvendit Kadri Veseli paralajmëroi se nuk do të ketë më. Ditën e mërkurë, me datë 25, në ora 10, kemi seancë plenare dhe tani do të vazhdojmë njërë intensive me seancat plenare, ta keni parasysh. Për pos buxhetit, pritet edhe formimi i komisionit ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për një antar të komisionit të pavarur të medjeve, e po ashtu shqyrtimi raportit vjetor të zyrës kombëtare të auditimit për vitin 2016. Veseli dhe të hënën komentoj procesin zgjedhor të së djeles. Aje qka është ma pozitive, mas shumë të ka fitu Kosova, këna që unë i sinjal te për të mirë, në rëndë parë me procesin i cili ka qeni jashtë zakoshëm, edhe aspekti dytë është orientimi përëndimora. Kosova i ka dhënë vullë se nuk ka asë një hezitim drejtë orientimit vetë përëndimor. Me një mbar vajtje të mirë të zgjedhjeve, Veseli tha se nuk duhet të ketë të paknaqur, pavarësisht rezultateve të cilat, siç tha ai, janë vullneti qytetarve. Si pas rezultateve që ka shpallur Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve në UEFA, Delsa Gradimir Mikić nga lista serbe ka fituar garën për kryetar të Rani Lugut me 77.62% votave. Por në fakt bëhet fjalë për një gabim pasi Mikić kishte humbur jetën në një aksident trafiku në Serbi më 15 shtator të këtij viti. Së dhënësi KQZ-s Valmir Elezi i kontaktuar nga Klan Kosova ka sqaruar se ky është vetëm një lëshim teknik, sipas këtij gabimi është vetëm në faqen zyrtare ku paraqiten rezultatet preliminare të zgjedhjeve lokale, por jo edhe në flet votimi me që janë shpërndarë gjatë ditës të djeshme. Një gabim u bë edhe në listën e kandidatëve të AK-s në Skënderaj, andaj 21 prej tyre në ditën e votimit patën numra të tjerë nga ata që kishin në fushat. Për lëshimin, askush nuk po e merë përgjithsinë. Do njëri nga këta qytetarë të Skënderajt mund të jetë duke e votuar driton sylën, por vetë kandidati për asamblejst nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në ditën e votimeve ka marrë rrugë për Prishtinë. Këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ky po kërkon llogari, pse emrin e vetë nuk e gjeti në numrin rëndor 19, ashtu si që ishte certifikuar. Me numrin që jemi certifikuar në ka qenë numrin 19, ndërsa në broshurin që e kalqu KQZ-ja të flet të vend votimet del që në kam numrin 18, kjo përshkak se një kandidat i cili ka bërë numrin 7, ka bërë kërkes të KQZ-ja mu të rishë prej gore, KQZ-ja ka të rishë prej gore pana la imru neve. Syla po beson se është dëmtuar për shumë vota, ashtu si edhe 14 kandidatët e tjerë të cilëve ju ndërua numri rëndor në listë. Ata cilë të kanë do mendjen të më votojnë mua, e kanë votur numrin 19 pak shurë listën fare. Mirë po në KQZ po thonë se për këto ndryshime janë njoftuar me kohë zyrtarët e partisë ku bën pjesë Syla. Zyrtari autorizumi i kryetarit partisë politike, i cili ka orë në atë listë edhe e kanë nënvizu, mund të ja dëshmaj listën, kanë nënvizu që a i largohet edhe levizi numrat. Bile Mavriqi ofron edhe dokumente si dëshmi se personi autorizuar nga AAK-ja, Valon Tolaj, e ka marrë këtë informacion dhe kanë nënshkruar listën me ndryshime, por të cilën është dashur të njoftoj bashkë partia këtë ti. E për këtë edhe vetë kandidati për asamblejst, fillimisht thotë se kërkoj sqarim në parti. Ata kategorik ishin që nuk kanë marrë kur farë vendimi zyrtor ose njëftim zyrtor për largimin e një kandidati nga pjesa e zgjedhjeve, lista zgjedhore. Kështu Syla drejtoi ankesën e tij në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtesa nga ku një ditë më vonë u mor një vendim, por jo në favor të tij. Aja listë ka qenë e publikuar në faqen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kështu që edhe subjekti politik do duhet të ishte në dëni lidhur me numrin që ka kandidu ky asamblist. Klan Kosova nuk arriti ta kontaktoj Tolajin, i cili është sekretar ekzekutiv në selin qendrore të AAK-s,
por kryetari i degës së kësaj partie në Skënderaj, Qazim Xhani, tha se ai ja ka konfirmuar të mos ketë marrë asnjë njoftim nga KQZ për ndryshim numrash në listën zgjedhore. Sipas rezultateve preliminare, AAK ka marrë në Skënderaj vetëm 715 vota, që i bie të jenë 4.7% të qytetarëve që dolën në zgjedhje. E dikush pa qenë antarin të një partije doli fitues absolut i zgjedhjeve të 22 tetorit. Ky është kandidati Pavarur në Skënderaj, Bekim Jashari. Meritave të komandantit legjendar të UÇK-s për çlirimin e vendit, Rahman Bejta, puashton edhe rezultatin e zgjedhjeve të së dielës në kryeqendrën e Drenicës në Skënderaj. Koft bekue, dora që e përkuni djepin e komandantit legjendar Adem Jasharit dhe ndroj boshtin e fatit të njerëzimit për Shqipëri e Kosovë. Për atë. E qytetarë të tjerë nuk kanë dyshim se Bekim Jashari, si kryetari i ri i Skënderajt, do t'u apërmirëso jetën. Kësë zgudzan me punu, mas pare zgudzan ai pej vetë vetë, zgudzan kësë me punu, veç mirë ka me punu, ka me punu mirë, që ashtu e kemë bindjen. Disa prej tyre, Bile nuk dyshoj në fjallën që u a dha, kur u kërkoj votën. Presim që ka me që ato premtime që ka unë për shëndetësi, për arsim, edhe ekonomi e që ato mundësi me bugjet komunës. Për këtë zotohet edhe kryetari i ri një dit pasi si kandidati Pavarur e mori besimin e 13.528 drenicasve. Por Jashari po thotë se ardhja në pozitën e të parit të Skënderajt nuk do të ndryshoj atë. Bekimi ka me qenë, po i bekimi që ka qenë ditje. Një sinqer, nësë me arru asë njerë djali kujna është, antarët cilës familja është, që mësë me bonë ne gabim që dhimë shumë. E tani thotë se do të dëshmoj në vej për gjitha të që e përëmtoj në fushat. Me këto mundësi që e kena, me i trejtu në njërë drejtë sinqer, barabartë për gjithë, besoj që kena me arrit me bugjerat mira për gjithë. Por, kur pyetet për përkrahjen e partive apo mundësin të kalojnë në PDK-n e cila i qëndrojnë në krah gjatë fushatës, ky e jep një zotim. Bekim Jashari se ka pas ambicia asnjëherë këtë punë, s'ka me pas asnjëherë. Në plot kuptimin e fjalës së Pavarur. Ky kujton se një ofertë të tillë ka pas qysh prej 2007-s, por që nuk e ka parë të arsyeshme që si antar i familjes prej së cilës vjen të përfshihet në parti politike. Me këto arsyetim, nuk pranoj që as kjo intervistë të bëhet në shtëpi, në prekaz. Fatin e Bekim Jasharit në Skënderaj nuk e pati Shpendameti në Prishtinë. Këti nuk e erdhi nata që e mirë si shpresoj kur votoj ditën herët, me gjithë se doli i pari. Erbana Brashi ju afrua goxha të kësa tha se do të fitoj në balotaj pasi të djelen mori 35%. Dita e mirë me djel, i pëlqeu Shpendameti të urshkoj për të votuar bashkë me gruan e ti në shkollën filore Faikonica në Prishtinë. Ashtu si ditën, ai po prisin një natë edhe më të mirë pas publikimit të rezultateve të para. Ura, gra, vajza, pleqet të ri, dhe me thonë të gjithjemi të barabartë sot në ushtrimin e të drejtës tonë kushtetuese për të votuar. Dita e mirë, besoj që edhe në mramje dhe tjetë dhe një mramje e mirë. Votën e ti e dha edhe kundër kandidati ti, Arbana Brashi, të cilit ju desh të vi për herë të dytë në qendër të votimet për shkak se të parën haroi dokumentin e identifikimet. Edhe ky kërkoi nga prishtinasit të kryejnë obligimin e tyre qytetar. Dhe vota e ka zonën e vet në qytetin e Prishtinës, po dhe në qytete tjera, prandaj ftoj ata që të ushtrojnë votën sepse me votën e tyre edhe mund të bëjnë ndryshimin, edhe mund të bëjnë gjëra tjera të bukura për qytetin e tyre. Lutje që të dalin sa më shumë në votime u bën qytetarëve edhe Lira Kshelaj, Selim Pasolli e Arber Vllahiu, të cilët po ashtu votuan në qendrat e tyre të votimit. Ta i gjithë qytetarët që ta shfrytëzojnë këtë ditë për të votuar, një ditë për cilën janë sakrifiku brezat e tërë, gjeneratat e tëra, dhe këtë drejtë ne duhet ta shfrytëzojmë sepse kanë është dhënë shumë gjak dhe mund që ta kemi këtë drejtë. Sot është ditë festive për gjithë Kosovën dhe njëkohësisht edhe për komunën tonë. Unë ju bëj ftesë të gjithë qytetarëve të Prishtinës të dalin të votojnë. Të rinjtë të cilët për herë të parë votojnë në këto qytete, sepse ata po bëhen gradualisht pjesë përbërëse e procesit, pjesë përbërëse për arkitekturës së qytetit të tyre. Mirë po, mbrëmja nuk solli rezultatet që po i priste Shpendameti vetëvendosjes.
A i besoi se e rimer Prishtinën pa balotaj, por nuk arriti më shumë se 23% të votave. Me gjitha të, bindjen përfitore e shfaqi kur doli para gazetareve vonë të dielën. Tash hymë në garen për balotaj dhe duke marë parasysh edhe diferencen që është mbi 10.000 vota, jemi të sigurt se po kompletohet fitoria në Prishtinë, edhe në garen për kryetar, edhe në garen për kuvendin komunal. Mirë po kështu nuk përmendon Abrashi, i cili arriti mbi 35% të votave. A i thot se me besimin që mori, në raundin e dytë, doja kthej LDK-s pushtetin në Prishtinë. E jo në ashtë të punojmë tani edhe për një muaj, me gjithat atjerë të bindim që programi jo është program i fitores edhe program i Prishtinës. Ashtu që e kemi thonë ma parë, ne synojmë balotajin, tani e kemi balotajin dhe tani më që garantoj që shumë shpeti edhe do t'jem kryetari Prishtinës. Urime për të dy kandidatët që do u hynë garës edhe njëherë pati Selim Pasolli i AKR-s, i cili befasoi në këto zgjedhje lokale, pasi arriti të marë 10% të votave, duke u radhitur si i treti. Ai nuk tregoi nëse do të mbështet njërin apo tjetrin kandidat në raundin e dytë. Unë që të duj përgëzoj për rezultatet të cilat i kanë arritur dhe nuk kam ndonjë preferencë për asnjërin. Kështu që nuk besoj që do të jemi në pjesë ndonjë koalicione të mundshëm. Se nuk kanë vendosur ende për të ndihmuar kandidatët të cilët janë në balotazh, e than edhe Qela i PDK-s që mori 5% dhe Vllahiu që mori 2.5% të votave. E sapet nuk i dolen si shpresoj asë një ujku të vjetër të LDK-s. Aki Rogova shkon balotazh për ball Gani Dreshaj nga AK. Një ditë më pas të dy akuzuan njëri tjetrin se bën zi e më zi ditën e votimit. I busqeshur zëvën në qendër të Istogut. Përveç me fotografi, ish presidenti Ibrahim Rugova kujtohet këtu edhe me emërtim të një rrugë dhe një sheshi që është në ndërtim. Si vendlindja e ti, Istogu konsiderohet bastion i lidhjes demokratike të Kosovës, të cilën Rugova e udhëhoqi deri në vdekje. Fillimisht ishte Fadil Ferati, e pas vdekjes në qeverisje erdhi Haki Rugova. Mandatin e ti të parë me 2010 e mori pas fitores me 75.92% në balotazh me PDK-n. E në raund të dytë do t'i duhet të garoj edhe tani kur synon mandatin e tretë. Ky e di problemin se përse nuk fitoi me të parën. Ditën e djeshme gjatë të nxjerrjeve, blehen votat në mënyrë masovike në krejt komunën e Istogut. Kjo është e pashambullt. Ky këm gullë se nuk ka zbehje të dashurisë e Istogut për LDK-n. Istogut bastian i LDK-s do tjetë edhe matutje bastian pa dyshen. Në aty nuk ka asë një dilem dhe kështu e shar rezultatin e balotazhit. E të një mendje me Rugovën që po kërkon një mandat të tretë janë edhe disa qytetarë të Istogut. A, Allah, unë më të kalëzu drejten, mënej se këti kanë korruptu njerëzit krejtë. Kush i ka korruptu? Allah, ishte o parti tjerë, Allah, se LDK-ja këtu gjithë o konë që 18 vjetë. Bile dikush që Ibrahim Rugovën e kishte në klasë në shkollë filore, mendon se kushëriri i presidentit Hakiu meriton edhe një mandat, jo vetëm se është LDK. Edhe për LDK-s që është konë, Ibrahim Rugovës, veç edhe për kujtar i mira konë. Por kështu nuk mendojnë të gjithë. Dikush erdhi nga Zvicra të përkrah Gani Dreshajn e AK-s që do të sfidoj Rugovën në balotazhin e 19 nëntorit. Është njëri duhur i Istogut dhe jemi për ndryshime. Edhe vetë Dreshaj po mendon se Istogasit e votuan me që qyteza ka nevoj për ndryshim. A i pranon se indimoj vendasit e ti, por jo në ditën e zgjedhjeve. Asni edhe në kur vot në blej. Hajë që do e kam një shëqatë, po dje s'ka ndodha e punë. Kërse kom diti që në kur që kom më konkurua, se kom pa ongër që mjerë në më politikë, unë që 17 vjetë i majës s'ka mordë. Bile kjo po thotë se ju vodhën votat për çka e ka paraqitur raset në organet e drejtësisë. Si e me drejtoja në kanë vjetë, në kanë stupitë. Dje në kanë vjetë për 1-2 vota. As njerë nga kandidatët nuk e kanë shqyrtuar ende mundësin e koalicioneve. Si pas votave të numëruara diri më tani nga KCZ, Rugova ka fituar 23.13% të besimit të qytetarve, ndërsa Dreshaj 37.22%. LDK prin edhe në garën për asamble me mbi 21%, Karshi AK-s me mbi 23%.
Gazmend Muhaxheri i PES e hoqi galen e balotazhit pasi fitoi pastër. Rivali i tij kryesor Fatmir Gashi bën një deklaratë të habitshme pas këtij rezultati. Ai tha se pejanët hezitojnë ta ndrojnë kryetarin. Ulse nuk ka për të gjithë. Por edhe pse nuk është planifikuar vend për ta, këta mysafir janë shumë të mirëseardhur në zyret e lidhjes demokratike të Kosovës në PEJ. Gazmend Muhaxheri e ka fituar edhe një mandat në krye të komunës dhe kjo vizit po i bëhet për urime. Në fakt, me 50.31% të votave, Muhaxheri është i vetmi kandidat që i shpëtoi balotazhit nëse merret parasysh rezultati i deritanishëm i zgjedhjeve në 7 qytetet më të mëdha të Kosovës. Vetë kryetari i ri zgjedhur po thotë se fitoren e meritoi. Që qytetarët e kanë vlerësu ato që ka tash më parë punën, punën e përditshme. Kryetari i komunës tash po më thon, në 4 vjet i ka pas vetëm 8 ditë pushim. Ka punu shtunde, dille, e më konë pranë se cilit qytetar, në se cilin projekt kom qenë vetë prezent, matje të rrugës, kanaleve, ndërtime. Edhe premtime që i dha në fushat, pozotohet se do t'i realizoj. Kanë qenë premtime konkrete për 4 shkolla, për 7 salat edukates fizike që që ndërtu kurkun Republikën e Kosovës, për qendrën rinore, për kapeshnicën, për investimet që më bënë qashin e gjatë, për murin e lumit që është një punë e madhe e krymë komunën e PES, edhe normal për 4 projektet mlaja që në tarmen kanë mindimu komunës PES për me zhvillu turizmin. Mëse shumë ti me vota, Muhaxherit ju afrua kandidati Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Fatmir Gashi, i cili mori 32.02%. Ky po pretendon se e di arsyen pse e humbi garën. Të shqiptarë thojnë një sen, qas në shqiptarit të të mindru kryetarin, dhe kjo është problemi nëmër një. Në thonë, pritojnë me ndrushu. Kjo problemi, ne kemi bërë atë që ka mund të bëj një njeri për me fitu vota. Por për shoqërinë civile shkak i mund që mi fitores pa balotazh në këtë qytet janë vetë partitë garuese. Për shkak se të tjerët nuk kanë ditë paraprakisht me u përgadit edhe me ofru ato që ka qytetarë. Do shta përparësia e parë kryesore ka qenë se ka qenë kryetarë edhe ma heret edhe i ka ditë halët ma mirë se sa këta tjerë që në një parforme shumica për ty një din që kanë ardhë dhe pa background politik, më tonë kanë qenë prej universitetit dhe kjo është një prej shkaqeve që praktikisht e bën atë dallimin mes partive edhe mes kryetarëve. Me gjitha të, ka analistë të tjerë të cilët e mendojnë se ky rezultat mund të përmbyset dhe PEA të shkojnë në balotazh pas numrimit të votave me kusht, me post dhe votat e personave me nevoja të veçanta. Paka shumë mund të paraprakisht edhe një lloj për balotazhin. Por ngjarje rezultatet zgjedhore të së dielës e shtyn dikë në Kaçanik që ti nxjerr armët, vetëvendosja po thotë se këtë bën njerëzit e PDK-s, nga kjo e fundit të akuzojnë të parën si janë aktivistët e saj që shtin me Kalashnikov. Policia ka arrestuar një dyshuar, por nuk ka treguar se cilës parti i takon ai. Në mesin aty kërrë të vogla, njëri e dytë ose e tretë në radhë, nuk e di. Kumtimi i rezultateve preliminare të zgjedhjeve lokale të së dielës solli feste plumba në Kaçanik. Për pos brohoritjeve u dëgjuan edhe të shtëna armësh këtu në rrugën Ismail Raka në afërsi të selisë lëvizjes vetëvendosje. Kryetari i këtij subjekti Basri Kodra thotë se gjuajtjet me armë zjarri i bën për krahësit e Partisë Demokratike. Për krahës simpatizant të PDK-s festonin në mënyrën e vetë, me kere, me kamiona, kështu. I daluam nga simbolit, nga flamojt, partijak, dhe më ndaj pomë se si njëri në cori dorën kështo përgjami dhe shtiu një katër pesare. Mi ndaluam aktivistët që të mos dalin në rrugë dhe u thamë që të shpërndohen, në mënyrë që të mos provokoheshim nga ky gjest. Por drejtuesit e degës së Partisë Demokratike të Kosovës e mohojnë kategorikisht se kanë gjesh në këtë punë. Madje besojnë se këtë e bëri vetë vendosje. Taman puna për të këja me shtin me armë. Nëse do të ishte një simpatizant, a i vishë në ka shkaktu dhome në edhe, në shkaktu dhome. Ato i din simpatizant tonë, antarët e partijës e din që nuk guxon të shtinjet me armë, pas do të ketë armë pa leje me një fjallë. Ne shpresojmë që ai person tjetë i vetëvendosis, se metodat të honë shmi kanë ata. Për zhurmën që bën gjuajtjet me armë, u njoftua policia, që reagoj dhe arrestoj një 22 vjeqar. Në rrugën në Ismail Raka në Kaçanik, është një rast gjuajtja me armë zjarë.
policia në ka përgjitë rashtet, ka dalë dhe në gjarje, i ka gjetë tri këshoja, 9 mm, kalibrit 9 mm, dhe pas një kohë që shkurt ka arritur dhe ta identifikoj personin e dyshuar, është bashkëtisur vetura tina, është gjetur revolja me të cilin ka shkrep. I arrestuari mbetet në ndalim 48 orësh e pret vendimin e prokurorit. Ky rast ishte ndër të paktat incidente që ndodhen gjatë këtij procesi zgjedhor. E gjatë ditës së djeshme u raportuan për shumë incidente të kësaj natyre, por ishin vetëm një pjesë e vogël e punës së madhe që u bë dje nga ora 6 e mëngjesit deri në mesnatë në televizionin tonë. Dikush nuk u pajtua me kolegen, të tjerët u stresuan, të tretët u ngatruan, ndërsa ndonjëri huçi diçka të madhe. Lejojm tani bazë diçka nga ajo që pat, por edhe që nuk shikuat në Klan Kosova. Mirë mëngjes. Na Ilja Keka kanë zorë të pajtohen. Unë më kam thonë, mirë mëngjes. Ata e duan për vete ekskluzivitetin e fillimit të transmetimit special për ditën e zgjedhjeve në Klan Kosova. E para ka të drejtë. Unë thamë Keka. Mëngjesi është jami. Edhe i dyti. Po. Problemi nuk ka zgjedh as shefi. Gaz, përvesim njërë, editorin e informacionëve. Por kompromisja arrihet me gjithatë. Që dora. Mirë mëngjes e ki. Emisioni është një rëndësie të jashtëzakonshme dhe shakaja lihet anashtashti. Liridon Zeqirin e kaloi linjën tek AI. Nailja Keka duhet të lidhet me kolegët e tyre, që janë shpërndarë në gjithë vendin për të raportuar ditën e zgjedhjeve. Atëherë ne jemi në Drena. Ka prej tyre që tashmë janë bërë si vendas kur ndodhin votimet. Besniku si gjithmonë në veri për zgjedhje. Është vendi vet. Edhe Shkodrani është i Prizrenit në kohë zgjedhjesh. Nga atje e paraqitet qysh me mëngjes, ndonse Nailja ngatron për shëndetjen. Shkodran, mirëmbrëma, mirëmëngjesi po shihet, po vërtet thotë çfarë tha. Të gjithë ata që do të raportojnë direkt, merren në telefon nga Linda Infomagazines. Bashkë me të është edhe Valoni i sportit. Ata dy janë asistuesit e drejtorit që ka kërkesa të shumta për ta dhe gazetarët në terren. Blertësi është transmetuar për Rosia. Post reporterëve jashtë, lajme në Klan Kosova do të dhënë edhe moderatorët tjerë nga një mini desk informativ. Udhëzimet atyre u jap redaktorit ditës. Në një ditë zgjedhjesh, edhe doni zërimit ka diçka për të thënë. Kur qohet herët i ka dy vota. Redaktori Zia Miftari ka disa përgjegjësi, e mes tyre edhe ato që kanë të bëjnë me ekscese të rënda elektorale. As pak let nuk e kanë as regjisorët. Edhe IT dhe inxhinierët kanë shumë obligime për të siguruar që gjithçka shkon mirë, se puna është e rëndë tashmë e dinë të gjithë. Edhe këta kamerman sillen çuditshëm, por ata nuk po bëjnë gjë tjetër, posa që po i garantojnë stabilitet një kolegu të tyre. E një tjetër nga kjo grup do të sigurohet që shoku i punës të dalë tamam në terren. Me që shumica janë jashtë, vendi i punës të gazetarëve mbetet shkret. Në kësi situate, disi relaksuar shihet rallë shefi tyre Blerim Gjemajli. Base për shkak të faktit se shumë punë po i kryen kolegu i tij Avdyli, që po kujdesej për kronikat me shumë montazher. Këta të fundit kishin shumë punë, pasi gazetarët nga krejt Kosova po anëzirnin atyre shpirtin me gjithë ato materiale që kishin dërguar. Pasi ishte ditë e gjatë, në studio ndërruan moderatorët. Kushtrimit, kësaj radhe po i asiston Jehona, një punëtore e re që erdhi në Klan 2 muaj më parë. Edhe këta lidhen me kolegët gjithandej që po mbulojnë zgjedhjet. Në ndërkohë, një diçka e madhe po përgatitej brenda zyrave të Klanit. Televizioni po bën exit poll sërish, sikur edhe në dy cikle tjera më herët. Udhëheci hulumtimet Shkelzen Maliqi ja tregon të dhënat e tij Baton Haxhiut. Kjo ka zor të mbaj për vetë informacionet kryesore të ditës, që po i priste i madhe i vogël në vend, por edhe t'i tregoj ato, pasi ligji ja ndalon ta bëjë një gjë të tillë para orës 19:00. Megjithatë, futet në studio te kushtrimi i Nailja. Ka aq stres sa që u pengon në punë kameramanëve. Nuk disha në cilën pjesë të studios të hy, kështu që ndoshta. Por rezultatet nuk i thot konkretisht, pasi ka të ndaluar me ligj të jap emra kandidatësh.
Haxhiu vetëm sa e nxit edhe më tepër këshërinë e shikuesve. Gjëra interesante, vetëm një komunë mund të shkojë pa balotazh. Ekskluzivitetin ja lësh Kelzen Maliqit. Kjo është më i përmbajtur kur vjen t'i thot rezultatet e exit pollit. Pas prezantimit të rezultateve, është koha e reagimeve komunale. Miloti e pati zërë të menagjoj Mimoza Kusarin, që zërë se përmbahej pas hyrjes në balotazh. Let nuk e pati as Besniku, që intervistoj Valdete Idrizi në Sturknaqër me rezultatin e Mitrovic. Istogu i është këthyër edhe njëherë balotazhit. Fitoni si kur ndikua nga mërzia që pati Haki Rogova, i cili nuk fitoj në raundin e parë. Të gjithë këta po flisnin në kohën kur Batoni po analizonte rezultatet me tëftuarit e ti në studio. Sigurisht, çaj nuk është mësuar t'i flasim shumë nga mbrapa studios, pasi ngatron komunikimin e brendshëm me atë të jashtëm. Por edhe kur radhën e ka Jehona. Gjedje komunale. Baton, apo... Madje, aje ka zërë të duroj edhe kur drejtori informacionit nuk ja kalon lidhjen, pasi këj fundit je përparsi një intervjistë nga tereni. Ushime në program, do të zhvillohen edhe ma shumë këto dhe ditë në që se shkënë në balotazh, prapë. Batoni nuk e pati letë të djelen, është kujdesur për gjithë shka, tër ditën, ka dhe në lajme të mëdha të exit pollit, dhe ka udhëhequr për disa orë debatin me analistët. Prandaj, emisioni dhe krejt transmitimin e Klan Kosovës e mbyll duke u pari lodhur. Por pavarësisht punës gjithë ditën, ekipet në teren janë më në disponim, se kryeshefi i tyre. Me në këngë po kthehej në Prishtinë nga Podujeva Hana Selimi me kolegë. Një tjetër stil muzikës zgjodhën gjakovarët. Arbresha Fazliu edhe po të punoj një javë pandal nuk e lejon vetën t'i humbë disponimi. Espresso, asgjë më shumë. Edhe njërë dy nga titujt. Projekt ligji për ndryshimet dhe plotësimet për buxhetin e vendit për vitin 2017 do diskutohet për herë të parë në kuvend të mërkurën vendimi u marë sot në mbledhjen e rregullt të kryesisë. Ministre e Integrimeve Europiane Dhurata Hoxha u pritë sot në Bruxelles nga komisioneri për Gjerim Johannes Hahn, aty u diskutua agenda integruese e Kosovës dhe përmbyllje procesit liberalizimit vizave. Pas pak në ishtë një lajmë të zgjeruar nga sporti, pa me njëherë ju prejtë zona B, por më shumë keni portalin klankosova.tv si dhe në agjenë për jetët sociale. Falderit që në zhjo dhe Klan Kosovë më të informuar. Miru pafshim.